Ho scoperto che gli albanesi poi sì. Eccoci, signore. Che riteniamo molto importante perché l'amicizia, per quanto riguarda l'Italia e l'Albania, è fatta di collaborazione. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit që jeni këtu, faleminderit zoti Presidenti i Republikës që jeni këtu, sepse jeni mbledhur për të thënë edhe një herë që bashkëpunimi midis Italisë dhe Shqipërisë është miqësi. Gjuha jonë e ka prejardhjen nga latinishtja dhe latinisht fjala cum lavorare, do me thënë të punosh të bashku, do të thotë të bashkëpunosh. Bashkëpunimi, puna e përbashkët midis policisë italiane dhe asaj shqiptare është një nga arsyet që e bën edhe më të fortë bashkëpunimin midis dy vendeve tona. Dy personat të cilët marrin dekoratën sot janë element shumë të rëndësishëm të policisë të shtetit shqiptar, por edhe të bashkëpunimit me policinë italiane, me vendin tonë, dhe është për ne nder që u dorëzojnë sot atyre dy dekorata. Këto diploma është firma e presidentit tonë të Republikës. Dhe kjo firmë është shenja më e bukur dhe më e rëndësishme e bashkëpunimit midis dy vendeve tona. Dhe prania sot këtu e zotit president të Republikës shqiptare ka të njëjtën vlerë me këtë firmë të vendosur mbi këto dekorata. Dhe pa humbur shumë kohë, pa i marrë shumë kohë, unë do të vijoj me leximin e motivacioneve. Inviterei il dottor Neritan Nalbati Zoti Neritan Nalbati e il dottor Gava. Dhe zotin Gava. Lexoj motivacionet e dekoratës dhënë zotit Neritan Nalbati nga zoti Presidenti i Republikës Italiane, Sergio Mattarella. Zoti Nalbati ka kontribuar në mënyrë vendimtare në konsolidimin dhe forcimin e marrëdhënieve midis Italisë dhe Shqipërisë, nëpërmjet veprimtarive të ndryshme operative dhe hetimore të përbashkëta, që gjithmonë më në rritje karakterizojnë konkretisht bashkëpunimin dypalësh policore gjyqësor në fushën penale. Në cilësinë e drejtorit të Departamentit për Policinë Kriminale, ai është në krye të strukturës që kontrollon dhe drejton punën e hetuesve, të cilët bashkëpunojnë me autoritetin gjyqësor dhe forcat italiane të policisë, edhe në kuadër të skuadrave të shumta hetimore të përbashkëta, të ngritura në bazë të marrëdhënieve dypalëshe në fuqi, si edhe në operacionet e njëkohshme të përbashkëta. Zoti Nalbati ka bërë gjithmonë të mundur kryerjen me shpejtësi dhe efikasitet të shërbimeve dhe veprimtarive hetimore me kërkesë të palës italiane, duke dhënë kështu një kontribut thelbësor në veprimtaritë hetimore italiane dhe ndalimin e personave të rrezikshëm në kërkim nga drejtësia jonë. Kontributi domethënës i zotit Nalbati ka bërë të mundur të konsolidohet imazhi dhe prestigji i Italisë në luftën ndaj krimit të organizuar dhe të rritet vlerësimi dhe besimi në autoriteteve italiane tek Shqipëria. Për këto arsye, motivacioni i dekoratës dhënë zotit Nalbati nga zoti Presidenti i Republikës Italiane është titulli kalorës i urdhrit të yndit të Italisë. Prego. Të nderuar kolegë shqiptar dhe italian, të nderuar miqë dhe pranishëm. Nuk dua ta fshej, jam emocionuar dhe njëkohësisht i privilegjuar për të titull të akorduar nga presidenti i Italisë. Me lejoni të shpreh ndjenjat e thella të mirënjohjes dhe të nderimit. Pranoj me përullësi dhe falënderim këtë titull të lartë. Ky është një vlerësim që përbën një moment shumë domethënës në jetën dhe karrierën time 34 vjeçare në policinë e shtetit. Ky nderim nuk është vetëm një vlerësim personal për mua, por mbi të gjitha një mirënjohje për të gjithë skuadrën e policisë kriminale. Për bashkëpunimin e veçantë dhe konkret ndërmjet strukturave të policisë së shtetit dhe atyre të policisë italiane. Një bashkëpunim që është ndërtuar mbi besim, mbi profesionalizëm, sinqeritet
dhe për kushtim të ndërsjellë. Gjatë periudhës që unë drejtoj Departamentin e Policisë Kriminale, kemi zhvilluar një bashkëpunim operacional të veçantë, të ngushtë dhe efikas, duke punuar krah për krah në teren, në përballje me sfida të përbashkëta dhe në përmbushje të misioneve të rëndësishme për qytetarët tanë, që tashmë janë të shumtë si shqiptarët në Itali, ashtu dhe italianët në Shqipëri. Këto ndërveprime konkrete dhe të përditshme kanë sjellë rezultate reale, të prekshme, edhe pak xhelozi në mënyrën e lidhjes të veçantë që ne kemi midis dy policive. Ato janë dëshmi e suksesit të një partneriteti të ndërtuar mbi veprim. Ne tashmë po policojmë së bashku. Ngushtësisht me misionin Interforce, me doktor Gavën dhe ekipin e tij që e falenderoj përzemërsisht. Ndaj ngulmojnë të them se ky është modeli më i mirë. Të nderuar pjesëmarrës, jam krenar që jam pjesë e këtij bashkëpunimi të suksesshëm dhe jam besim plot që ai do të vijojë dhe të forcohet edhe më tej në të ardhmen. Falenderit nga zemra presidentit të Italisë për këtë vlerësim që më ka dhënë. Falenderoj njëkohësisht drejtorin e përgjithshëm për mbështetjen që na ka dhënë në forcimin e bashkëpunimit dhe njëkohësisht familjen time që ka përballuar shumë sakrifica të qenies time si oficer policie. Ky titull do të mbetet për mua një nxitje e fortë për të vijuar misionin tim në Policinë e Shtetit, me të njëjtin përkushtim dhe me të njëjtin profesionalizëm. Ju falenderoj gjithë. La collaborazione fra i due paesi è al massimo livello rappresentata dai presidenti. Prania sostu e zotit President të Republikës Shqiptare dhe titulli nderit i dhënë nga Presidenti i Republikës Italiane janë shprehja më e saktë, më e bukur dhe më e përkryer e bashkëpunimit midis dy vendeve tona. Bashkëpunimi midis dy vendeve tona shtrihet edhe në nivele të tjera. Konkretizohet në bashkëpunimin midis qeverive dhe kemi këtu kënaqësinë të kemi të pranishëm zëvendës ministrin e brendshëm, zotin Madomali, por edhe drejtorin e përgjithshëm të Policisë të Shtetit, sepse marrëdhënia e bashkëpunimit midis dy vendeve tona konkretizohen pikërisht nëpërmjet punës së tyre. Më lejoni para se të lexoj motivacionet e dekoratës dhënë zotin Dautaj, të bëj edhe dy falënderime për dy persona të tjerë aq të rëndësishëm. Për kolegët tanë të Policisë së Shtetit, kolegët e atyre që sot marrin dekorat nga Presidenti i Republikës Italiane, por edhe rektorin e Universitetit të Tiranës, sepse është po aq puna e tij dhe kolegëve të tij është po aq e rëndësishme sa ajo e atyre që punojnë në teren. Para se të punojnë në teren, duhet patjetër që të studiojnë. Dhe këtë mund ta bëjmë në klasat e universiteteve tona. Dottor Alban Dautaj. Zoti Alban Dautaj. Forcat italiane të policisë kanë marrëdhënie të përgjithshme me zotin Alban Dautaj, drejtori i drejtorisë antiterrorit. Pika e kontaktit në kuadër të veprimtarive të shumta dypalëshe të kryera nga zyra e ekspertit për sigurinë, në luftën ndaj terrorizmit ndërkombëtar në çdo formë të tij. Veprimtaria e kryer nga zoti Dautaj, ndërthemeluesit e grupit të Repalës Skënderbeg, ngritur midis Shqipërisë, Kosovës dhe Italisë në luftën ndaj terrorizmit ndërkombëtar, ka qenë dhe është me shumë rëndësi për sigurinë e vendit tonë. Fal zotit Dautaj, marrëdhëniet dypalëshe janë ngritur mbi punën e përbashkët dhe atë të skuadrës dhe kanë arritur rezultate të shkëlqyera në kryerjen e veprimtarive të shumta hetimore të përbashkëta. Zoti Dautaj është pikë referimi për ambasadën e Italisë dhe forcat italiane të policisë të angazhuara në Shqipëri për çdo çështje lidhur me luftën ndaj terrorizmit dhe sigurinë e shtetasve të dy vendeve, duke bërë kështu të mundur konsolidimin e imazhit dhe prestigjit të Italisë dhe rritjen e vlerësimit dhe besimit të autoriteteve italiane tek Shqipëria. Për këto arsye, zoti Presidenti i Republikës Italiane, Sergio Mattarella, i jep zotit Alban Dautaj titullin medaljen kalorës i Urdhrit të Yllit të Italisë. Nderuar zoti ambasador, i nderuar zoti Presidenti i Republikës Shqipërisë, i nderuar zoti drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit,
të nderuar të ftuar dhe kolegë. Duke e falenderuar dhe njëherë për mikpritjen, dua të shpreh një falënderim të veçantë për qeverinë italiane dhe veçanërisht ambasadën e Italisë në Tiranë, të cilët bën të mundur dhënien e këtij titulli. Ndihem shumë i nderuar dhe i vlerësuar që ky titull vjen në këtë kohë dhe është finalizimi i një marrëdhënie të shkëlqyer që kemi ndërtuar për vitesh në fushën e sigurisë dhe në luftën kundër terrorizmit. Gjithashtu, këto vlerësime duhet të shërbejnë si motivim për të ardhmen, lidhur me forcimin e bashkëpunimit për arritjen e qëllimeve të përbashkëta në luftë kundër terrorizmit, si dhe për të afruar më shumë siguri për qytetarët e dy vendeve tona. Dua të falenderoj në mënyrë të veçantë zyrën e Interforcës së ambasadës italiane të kryesuar nga miku im i veçantë zoti Gava, për bashkëpunimin e shkëlqyer në kuadër të shkëmbimit të shpejtë të informacionit dhe realizimin e operacioneve të përbashkëta, si dhe organizimin dhe funksionimin në mënyrë të shkëlqyer të grupit operacional Skënderbeg, që tashmë është një histori suksesi. Gjithashtu, një falënderim shkon për drejtorin e përgjithshëm të Policisë së Shtetit për të gjithë mbështetjen, vlerësimin dhe motivimin që na jep për përmbushjen e misionit. Gjithashtu, një falënderim i veçantë për familjen time për gjithçka që më mbështet, pasi janë suporti kryesor. Në përfundim, nderuar zoti ambasador, ju falenderoj edhe një herë për vlerësimin dhe titullin e dhënë nga ana juaj dhe ju uroj suksese në detyrën tuaj fisnike. Faleminderit.